paneleve fotovoltaike dhe makinave elektrike, Coca-Cola Bottling Shqipëria ndërmer një tjetër nismë green në kuadër të përgjegjësive sociale që kompania ka implementuar prej vitesh. Me qëllimin për të çuar në zero emetimin e dioksidit të karbonit deri në vitin 2030, kompania ka hartuar raportin e saj të parë të qëndrueshmërisë, i cili rezulton të jetë fotografi e investimeve green të kryera deri tani, të certifikuar nga emra të njohur si Deloitte dhe Ernst & Young. Ky raport do të shërbejë si bazë në krijimin e një strategjie dhe plani konkret për investimet dhe hapat që do t'i duhen kompanisë për të shkuar drejt synimit të saj, emetimit zero. Raporti përfshin gjithashtu një stil të rinj të qasjes së qëndrueshmërisë që përfshin punonjësit, kuotat rozë, barazinë e paketave shpërblyese, sjelljen e punonjësve, por edhe asetet brenda zyrave. E para kompanie huaj në Shqipëri, Coca-Cola Bottling, është sot e para kompani në vend që merr leadershipin e tranzicionit ekologjik dhe që synon gjithashtu edhe sensibilizimin e kompanive të tjera në këtë drejtim. Aktualisht, përmes paneleve fotovoltaike, kompania plotëson më shumë se 60% të nevojave të saj për elektricitet. Çfarë do të thotë të flasësh për qëndrueshmërinë e një shoqërie? Ne kemi përgatitur bilancin e parë të qëndrueshmërisë. A ishte i nevojshëm? Absolutisht. Pse? Është i nevojshëm sepse ne bëjmë shumë për mjedisin dhe ishte me vend të përcaktonin gjurmën tonë në mënyrë zyrtare. Pra ambienti është një nga pikat kryesore për të vlerësuar një shoqëri. Është kjo një politikë globale e kompanisë apo lokale? Patjetër që The Coca-Cola Company ka politika dhe programe mbi mjedisin, por gjithçka duhet realizuar nga vetë prodhuesi. Edhe është në shpatulla tona se sa shumë bëjmë për këtë pikë. Për këtë arsye, patjetër që jemi koordinuar dhe për më tepër kemi sot bilancin ton të parë të qëndrueshmërisë. Është pikërisht ky raport që të sinjalizon ku ndodhemi aktualisht me impaktin ton në mjedis. Po si rezulton ky raport? Nga ky raport kanë rezultuar disa elemente fantastike, sepse kur flasim për iniciativat në këtë raport, për shembull makinat elektrike, vendoset kontributi që ato kanë në mjedis. Me sa di është ende nga shoqëritë e para që përdor vetëm makina elektrike në Tiranë dhe në qytetet përreth. Po, edhe kjo përkthehet në disa tonelata dioksid karboni më pak, krahasuar me çfarë do të ishin nëse do të përdornim makina endotermike. Qartë. Pra, një kontribut shumë të madh për mjedisin. Por nga pikpamja ekonomike duket si një lëvizje e zgjuar apo jo, sepse kushton më pak. Apo edhe se ambienti është i rëndësishëm. Patjetër, për ne ambienti vlen shumë. Një tjetër element, për shembull, është impakti që kemi nga përdorimi i paneleve fotovoltaike, ku ne prodhojmë më shumë se 60% të nevojave tona për elektricitet. Më shumë se 60%, që do të thotë për të gjithë vitin. Po po, ne gjatë gjithë vitit vetë gjenerojmë 60% të nevojave tona elektrike. 60% të energjisë që ju duhet për të prodhuar Coca-Cola? Po, sepse me këto investime i bëjmë mirë edhe shoqërisë, edhe ambientit. Ky është edhe një kontribut social. Le të themi që këto janë investime sigurisht të rëndësishme, por raporti ka identifikuar edhe 3000 orë trajnimi për stafin tonë. 3000 orë di formazione per le nostre personale. Një shoqëri përbëhet nga punonjësit. Sidomos në këtë moment në Shqipëri ka gjithnjë probleme për të gjetur punonjës. Pikërisht sepse ne dëshirojmë në një mënyrë të rrisim punonjësit tanë, t'i aftësojmë ata. 3000 orë trajnimi në një vit. Kush i bën këto trajnime? Patjetër departamenti i burimeve njerëzore. Por mbështetemi shumë edhe në shoqëri të tjera të specializuara për këto shërbime. Një kuriozitet, ju jeni shoqëria e parë që keni ardhur në Shqipëri në fillimet e viteve 90, atëherë kur askush nuk dëshironte të vinte në Shqipëri. A ka ende punonjës që janë shoqërinë tuaj që prej fillimit? Po, kemi mjaftueshëm punonjës që janë me ne prej vitit të parë. Pra keni, kjo thotë që ju ofroni një qëndrueshmëri në këtë aspekt. Po, kemi ende disa punonjës që janë me ne, por patjetër që kemi edhe shumë të rinj. Patjetër, janë 30 vite, por disa janë ende aty. Çfarë raporti keni me to? Çfarë raporti avete con i vostri lavoratori? No, abbiamo un Kemi raport të shkëlqyer patjetër sepse duhet theksuar që ne jemi pronësi familjare dhe kjo është pika jone fort.
që transformojmë një nga markat më të mëdha në botë si Coca-Cola në një kompani lokale me kilometër zero. Një nga kompanitë më të mëdha në botë që bëhet një kompani lokale në Shqipëri. Si bëhet kjo? Është një bashkëpunim dhe angazhim nga të dyja palët. Edhe në këtë rol dhe Coca-Cola Company na ndjek shumë. Na ofron shumë hapësirë dhe na lejon të realizojmë atë që bëjmë çdo ditë. E quindi questo ci permette di realizzare ogni giorno in quello che facciamo tutti i giorni. Cilat janë pikat e tjera të rëndësishme në raport? Në raport patjetër që janë edhe të gjitha aktivitetet që ne bëjmë në nivel social në vend. Çfarë aktivitetesh konkretisht bëni ju në vend? Evente me impact ekonomiko-social, donacione, aktivitete vjetore të pastrimit nga mbetet e ndryshme. A, çdo vit ju bëni aktivitet pastrimi dhe e bëni vetëm me Coca-Cola apo edhe me kompanitë të tjera? Le të themi që ndihmohemi edhe nga kushuriri, uji ftohtë te Pelen, sepse janë gjithnjë pjesë e këtyre aktiviteteve. Si ka qenë historia juaj në Shqipëri? A jeni të kënaqur pas 30 vitesh? Ne jemi shumë të kënaqur. Le të themi që nëna ime Kristina kishte kurajon të investonte në Shqipëri kur askush nuk e mendonte. Pra, të parashikosh këtë hartë kohor për Shqipërinë dhe të jesh në atë moment të artë, është si një ëndër. Momento d'oro dell'Albania è chiaramente per noi è un sogno. Ja dhe një pyetje i kam dashur gjithnjë t'ju a bëj edhe në nënës tuaj. Por po ja bëju tani. Pse besuat ju tek Shqipëria në vitet 90? Shqiptarët atëherë merrnin anijet dhe shkonin drejt Italisë me migracion. Për një italian që vinte këtu ishte një vend i botës tretë. Pse ju besuat tek Shqipëria? Perché voi avete creduto? Abbiamo creduto perché ecco, una decisione familiare. Io me lo ricordo. Unë mbaj mend sikur të ishte dje. Lo ricordi? O mio Dio. Unë isha një Luka i ri. Mbaj mend mbledhjet familjare ku diskutonim të shkonim në Shqipëri dhe të krijojmë një startup. Duke qenë se atëherë Coca-Cola vinte nga shumë shtete të tjera për në Shqipëri, besuam që kishte hapësirë për prodhim lokal. Piknisja jonë pas 30 vitesh është pikërisht si do të jenë 5 apo 10 vite të ardhshme, dhe për më tepër me fokus në tranzicionin ekologjik. Është pikërisht ky synim që ne me shoqërinë tonë, me etikën tonë, kemi vënë një qëllim vetes që të ndërtojmë një plan pune se si të arrim dhe të jemi të parët të arrim zero emetime brenda 2030-ës. Zero emetime? Ne duam të jemi e para shoqërinë në Shqipëri që angazhohet për net zero brenda 2030-ës. Do të thonë për rreth 7 vjet. Po si do t'ja dilni? Pra, duke bërë një plan të mirë përcaktuar që tashmë jemi duke e ndërtuar. Ci sarà, la stiamo costruendo. Edhe besojmë do të jetë gati shumë shpejt dhe do të na lejojë të arrim zero emetime. Ju mund bëni edhe si një pikë referimi për shoqëritë e tjera në këtë pikë, që të ndjekin të njëjtën rrugë. Patjetër që po, por të gjitha shoqëritë e tjera që operojnë në Shqipëri. Çështjet e qëndrueshmërisë janë shumë të rëndësishme, sidomos për të rinjtë. Patjetër, ambienti dhe mbrojtja e ambientit do të jetë ardhmja e gjithëve, sepse tashmë ka një problem shumë të madh me kushtet klimatike në përgjithësi. Por po kalojmë tek një pyetje pak më personale. Erdhët në Shqipëri, siç tham, kur askush nuk vinte. Po tani që ka kaq shumë italianë që vinë, sidomos vitin e fundit, promovuar edhe nga kryeministria italiane, si ndiheni ju? Come si sentite? No, se state un po' i pionieri. Keni qenë, le të themi, pionerët e parë. Po, kemi qenë pionerët. Por më vjen mirë që po vinë shumë italianë, sepse Shqipëria e meriton. E meriton, ashtu. Po italianët që vinë tani, e gjejnë një vend të bukur? Pa tjetër, nga pikpamja turistike është e jashtë zakonshme. Këtu ka vende të mrekulueshme për të zbuluar dhe më besoni që është turizmi ekologjik, turizmi green, do të jetë e ardhmja e qëllimit turistik. Turizmo ekologjiko, green turizmo, sarà anche questo il futuro dell'Albania. Quindi è tutta da scoprire. Shqipëria është e gjitha për të zbuluar. Unë flas me miq dhe partner dhe i rekomandoj vende për të vizituar. Dhe kthehen të gjithë shumë të lumtur. Vërtet janë të lumtur, sepse kjo pikërisht është një pyetje. Vinë dhe kënaqen, gjejnë cilësi në një çmim të arsyeshëm. A un giusto prezzo, a un giusto costo. Po, besoj dhe mikpritje apo jo?
jo. Po është unike mikpritja e shqiptarëve, pra Shqipëria ka fshatin, detin, malet në veri e jug dhe kjo bukurie e Shqipërisë është një pikë e rëndësishme që duhet ta mbrojmë. Questa bellezza del territorio del paese Albania è un punto per noi focale perché dobbiamo difenderlo, no? Shumë e rëndësishme kjo. Thoni që në fillim filluat me një kaos dhe ishit pionerët e këtij investimi. Po tani cili do të jetë këndvështrimi së ardhmes përveç net zero? Il futuro, il progetto del futuro che avete, a parte del zero emissione del carbone. Ma noi vogliamo. Në rast të parë ne jemi duke planifikuar rinovimin total të fabrikës, duke përdorur linja të reja dhe më moderne. Kemi filluar të rinovojmë linjën e kanaçeve e kështu në vitin e ardhshëm linjat e tjera. Pra, rinovim total të fabrikës, gjithnjë duke kërkuar tranzicionin ekologjik. Pra, rinovim duke pasur fokus mbrojtjen e ambientit, qartë. Po me ujin e ftohtë në Tepelen, a jeni të kënaqur? Po me ujin e ftohtë në Tepelen jemi të lumtur se edhe në këtë rast besuat kur nuk ishte momenti. Në 97-ën. Cilësia e ujit të ftohtë Tepelen është ndër cilësitë e ujrave më të mirë të shitur në Itali. E vërtetë, kam dëgjuar këtë nga shumë persona. Një cilësi e lartë, nga burimet natyrore dhe historike që datojnë në kohët e Ali Pashës. Ndaj, jemi shumë të lumtur me të gjithë rrugëtimin që po ndjekim. Po ashtu edhe në eksport, për shembull në Sicili, UFT është prezent në 6.000 pika shitje. Jo, vërtet në 6.000 pika shitje në Itali ndodhet uji i ftohtë Tepelena? Po, absolutisht. Ne ecim shumë mirë në Maqedoninë e Veriut, shumë mirë në Kosovë. Kemi filluar ta transportojmë edhe në Malinezi dhe sipas meje, edhe fabrika e ujit të ftohtë Tepelen që ndodhet Buz Vjosës, do të ketë një rrugëtim shumë serioz drejt tranzicionit të qëndrueshmërisë. Të pëlqen Vjosa? Ju pëlqen lumi Vjos? Pa tjetër që po, është një mrekulli. Dhe për këtë do të përgatisim një plan drejt rrugëtimit të qëndrueshëm edhe për fabrikën e UFT-s. Ndërpyetja e fundit, sa e rëndësishme për shoqërinë shqiptare, jo vetëm për ju si Coca-Cola, që të shohin drejt ambientit? Për mua është e një rëndësie të lartë. Ne kemi bërë gjithë këto projekte, si panelet fotovoltaike, makinat elektrike e të tjerë. Tani është momenti të marrim leadershipin e tranzicionit ekologjik dhe të sensibilizojmë edhe shoqëritë e tjera. Verso la sensibilizzazione delle altre imprese che spero che riusciranno a seguirci. Uroj shumë që të na ndjekin për të bërë më mirë për ambientin dhe për të ngritur këtë kulturë të emetimeve zero në mbrojtje të vendit ton. Zero e riuscire a difendere il nostro territorio. Pra ishit investitor pioner në vitet 90 dhe bëheni tani pioner të qëndrueshmërisë dhe ruajtjes së ambientit. Della sostenibilità. Sì, sostenibilità e dell'ambiente, del protezione dell'ambiente. Esatto. L'ultima domanda. Pyetja e fundit. Si ndihesh në Tiranë, Luka? Shumë mirë, sigurisht. A ka ndryshuar? Ka ndryshuar shumë. Ka një energji të çmendur dhe Tirana nuk flet gjumë. Nuk flet kurrë. Po e vërtet kjo. Në Ballkan është një nga qytetet më energjik. Të falenderoj shumë. Shumë faleminderit. Grazie tanto.